Po të isha në kuvendin e Republikës Kosovës, e kam pas shumë letë me u përbalë me këta të mazhorantës e sotën, për asyë se... Se po të shumë letë? Mas leti. Hajde. Ata nuk kanë asnjë mundësi me më ngatë rumu me qeverisje 20 vjeqare që ata kanë prej të ditë ngoj, sepse unë jam konë kritikusi maj madhë i gjithë qeverisjeve 20 vjeqare dhe jam konë ai që kam thotë vërtetën për gjithë qeverisjen qoftë për LDK-n, qoftë për PDK-n, qoftë për atë. Me pak për LDK-n ke thotë. Unë e kam mbroj LDK-n aty ku ka pa drejt LDK-n dhe e mbroj sëtë dhe sëtë ku ka drejt e mbroj, po jo ku s'ka drejt, dhe më thonë, po gjithë herë kam thonë të vërtetën për të gjithë dhe e kam pas shumë letë sepse vetë vendosja o pjellë për PDK-s. Vetë vendosja o pjellë për PDK-s. Argumento ma. Që po të argumentoj? Ata e kanë bo ideologjik Recep Çosin. Dy partë, Hashimi edhe Albini. E që kënë Recep Çosin këtu? Po ta spjegoj, sepse ideologjia, baba ideologjik, ne e pom që ajo ideologjia majtiste ose partia socialiste e Shqipëris ishte në kundërshtim jashtëzakonisht madhë me qeverinë e Republikës Kosovës. Dhe erdhë Recep Çosin, njën i tjashti një dure një onë, njën i dure një onë, i qitin Ramoni dhe e kalon e di Roma mos për meret me Albin Kurti në korë. Po të ashtë dikim ka Recep Çosin? Ja, Recep Çosin ka dikim Shqipërit madhë dhe këtë ka dikim dhe Albin Kurti ka pranu vetë dhe tunë në ideologjinë e kam të Adem Demoqit dhe bu më përje që di qysh në ideologjinë e Adem Demoqit, në ideologjinë majtiste, morë në gjymë do rrugovista dhe dhënë rrugovizmi drejtet të Recep Çosin, qëfar rrugovizmi ka aty ose qëfar djathizmi ka aty. Kjo është aje që unë e mbroj, dhe unë të ta kisha shumë letë. Të ta kisha shumë letë, sepse vetëm me i marë, me i numru i ki një 20 deputet që kanë qenë në PDK dhe janë në LVV, dhe pe LVV e tash përflasin si LVV, sikur e kanë harru gjithat kalumen. Tu gjallogu politik? Prej Hidajet Hysenit e Sami Përtishit, gjithat të deputet, gjithat të rëmuse e tyne, që janë aty dhe aty janë si pjesëtar.